Vrasësi me pagesë Julian Sinanaj dhe grupi prej pesantarësh ku bënte pjesë do të qëndrojnë në burg sipas vendimit të dhënë nga ish-gjykata e krimeve të rënda. Në këtë mënyrë, gjykata e lartë rrëzoi ankimimin e bërë nga Julian Sinanaj, teksa çështja u pushua vetëm për njën nga të dënuarit që ka ndërruar jetë në burg. Pra Julian Sinanaj do të qëndrojë në burg për 30 vite, pasi për shkak të statusit si dëshmitar i drejtësisë, ai i shpëtoi burgimit të përjetshëm. Dënimi për këtë grup u dha në datë 3 mars 2017. Për Genis Mëhillajin do të jetë në fuqi dënimi me 10 vite burg, për Albin Mejgjajin 8 vite burg, për Ilir Karçinin 5 vite burg, për Ndriçim Gjokonën 8 vite burg dhe për Mario Mitron 8 vite burg. Ndërsa për Andon Mëhillajin, i cili ishte dënuar me burgim të përjetshëm, gjykata e lartë ka pushuar çështjen pasi ai ndroi jetën në qeli në vitin 2020. Julian Sinanaj vendosi të bëhet dëshmitar i drejtësisë duke rrëfyer se është paguar për disa vrasje dhe ngjarje të tjera kriminale në kuadër të bandës së territorit që vepronte në formën e grupit të strukturuar kriminal. Mbi Julian Sinanajin rëndojnë të paktën 20 vrasje të kryera me shpërthim tritoli apo me armë zjarri në Greqi dhe në Shqipëri.